Ashtu si në çdo garë ku zakonisht fituesi nuk paragjykohet, por kritikat dhe analizat shkojnë për humbsin, edhe në garën elektorale për pushtetin vendor, duket se përsëri vëmendja do të shkojë te opozita. Aksioma se zgjedhjet u vodhën është bërë refren tashmë në çdo parzgjedhje në Shqipëri dhe natyrisht që kjo meriton analizën e vet. Por duke qenë se opozita shkoi këtë proces në disa copa e ndarë, e përçarë dhe pa plotësuar, atëherë analiza do të përqendrohet edhe ca kohë tek ajo. Ne do të kemi një bisedë me deputetin e Partisë Demokratike të Lushnjës, zotin Sajmir Koreshi, për të parë se çfarë nuk shkoi dhe çfarë presim nga opozita, kryesisht nga Partia Demokratike, pasi aty është edhe hambari më i madh i votave të opozitës. Zoti Koreshi, mirë se erdhët. Faleminderit ftesë. Atëherë, zoti Koreshi, pyetja ime e parë është humbja e thellë e opozitës dhe dorëheqja e zotit Alibeje, duket se ka rihapur debatin për bashkimin e Partisë Demokratike, por nuk kanë kaluar as 48 orë dhe bashkimi Partisë Demokratike duket më i ndarë se kur. Flas për marrjen e përgjegjësive, pasi ka zëra pro dhe kundër nëse zoti Berisha do t'i japi dorëheqjen. Zoti Alibeje ka bërë një akt qytetar duke dhënë dorëheqjen, por ka një sulm frontal ndaj tij. Rrithemelimi është mburoj e Berishës. Edhe sot që Gacmend Bardhi u bë kreu i grupit parlamentar, ka reaguar zoti Berisha dhe thotë nuk e njohim. Pyetja ime është, a keni një koment dhe një analizë për çfar po ndodh pra në Partinë Demokratike? Për tjetër që i kam, jam pjesë e kse për tjetër, për tjetër që i kam, unë kam stënë dhe në dalet e mjevër para, i vetëmi person që më banë peng, ose bëhet faktori kryesor për bashkimin e PD-s, është vetëm Sali Berisha. Në qovë se sot ne kemi mundësin për të bashkuar ose jo, është vetëm Sali Berisha, të gjithë kanë të shirën, të gjithë deputetët, po të pysët ata që i pështetës të Sali Berisha, sot më shumë se kur kanë të shirën të bashkohet Partia Demokratike, por gjuha linë që se që nuk e njëmë ka zëndë Bardhin, sekretarën e përgjithshëm në kohë që të pak në të kohën që Sali Berisha ka qenë aty jo si kryetar, mund duke pak e vështirë e te kalur kur zoti Gacmend Bardhi merë mbështetjen e mbi 20 deputetëve. Me gjitha ta, zotë Berisha ka drejtë të dojnë që të dojnë, por shifrat janë kokëforte. Shifrat në këto zgjedhjet janë kokëforte. Ne kemi nevojnë për analizë të fuqishme. Ne nuk kemi me nevojnë për të thënë që shpon kopurja ime. Jam mund dhe vetëm mund. Jo, realisht janë demokratët në spari. Të gjithë demokratët në të bazë ka nevojnë ullërice për të bashkuar. Të gjithë demokratën në bazë me zi presin që të nashojnë gjithë bashkë, djetë që në qofë se ne vazhdojmë retorikën që jam unë dhe me mirë jam unë tjetë, po du në të hynë të dera ime, dhe të të pala tjetë, po do të hynë të dera ime, asë njëra parë nuk do të qëtoj. Unë di që këj grupë parlamentar që ka mandatuar zotin Gacmend Bardhi për kryetar grupë parlamentar, por dhe më tepër janë dakord për unën e tryeze për gjithë një zi e përvotitarë për bashkimin e demokratëve. Për mendimin tim, duke qenë se pjesa tjetër, asë një nga pjesët me fjallë, nuk ka marrë pjesë në përkseset e PD-ve, sidomos pjesë e PD-ve zhutarët, gjitha ta që kanë bështetur, ka shumë kryetar grupë seksione, në kryetar PD-ve, sekretar tekesh, apo kryetar tekesh, të cilët nuk kanë marrë dhe nuk janë bërë pjesë kure përkseseve të iniciuar nga folklorja ose një themelimi, sot gjenden jashtë në mënyrë, jashtë atë që do lëjë strukture. Dhe në qofë se do të rritë e kryesit e degve të retheve, apo cilët deg, të gjdoj qyteti, ata nuk janë pjesë, do të që PD-ja në këtë mënyrë ka përjashtur mira, minimalisht 103.000 të këtë zhjetë fundit demokratë. Unë nuk e di një parti politike si PD-ja të ketë luksin që mos të dojnë 103.000 demokratë, kur 220.000 vota mori bashkë me partinë e Lirisë, i bëri qokë partinë e Lirisë, i dha këshiltar pa fundë, cilët kanë bërë gjatë gjithë fëshatës vetëm se kanë krefur këmishat dhe kostumet për tërgatë për të përkomisioner, sepse nuk kanë mbështet asë një kandidat për Partisë Demokratike, por kanë detë nuk janë bërme djesë, nuk e shpenzur asë një minutë, ko nga jetë atyre, edhe nuk ndoshtë edhe nga gjepi tyre të zero dhe. Qartë, do të flasim edhe për të qështje, zoti Koreshi, por fillimisht, ju thatë ka një nevoj ullëritse nga demokratët e thjesht për bashkim. Pyta ima është bashkim me Sali Berishën, apo me një lider të ri? Dhe pyte radhës, a do t'jetë një lider, do t'jetë një lider i ri, apo do t'jetë Lulzim Basha që do t'dalë në skenë? Ja u thjeshtoj në planin personal,
qoftë se i kthehet Luzim Basha unike me Sali Berisha, ose me një tjetër, por nuk jam dakord në sensin që kush jep dorëheqjen, shikoj punët e veta, të jetë pjesë integrale e partisë tjetër, Partisë Demokratike. Luzim Basha është i ftuar me gjithë mbështetjen e tij, të japë kontributin Partisë Demokratike, por jo si kryetar i saj. As zoti Gjeledi Libe nuk gjykoj që duhet kandidoj më, dhe zoti Berisha, përderisa ka 103.000 vetë persona kundër, u mendoj të gjykoj që nuk është në favorin e tij që të kandidoj, apo jo në favorin e tij, por më tepër në favorin e Partisë Demokratike. Po shikosh ka shumë militantë ose të quaj tifozët shmendët të Sali Berishës, të cilët sot nuk janë me të menjë mendimit të që Sali Berisha patjetër që duhet jetë pjesë e Partisë Demokratike, asnjë nuk thotë që Sali Berisha duhet iki nga Partia Demokratike, por duhet i lejë stafetën një lideri të ri. Fundin e fare, ne jemi në 40 vjeç, po të presim Sali Berisha i bie që ne dalim kur të jemi pensionistë në biri radha, kështu që u mendoj dhe gjykoj që në qofë se ne vazhdojmë me këtë logjik, i rrudhim Partinë Demokratike dhe në zgjedhjet e ardhshme, PD-ja zyrtarëve 6-7 deputet dhe PD-ja e Cementimit bashkë me Partinë Liris 20. Kështu që a ka zgjidhje? Jo. Zgjidhja e demokratëve është të vinë në qytet. Zgjidhja të ardhshme në qytet është Bashkimi i Demokratëve, bërja një kongresi përbashkues me bispalve, bërja një zgjedhjeve ku të gjitha të dyja të palët demokratëve të marrin pjesë në të, dhe të zgjidhë strukturat e reja të Partisë Demokratike, ku të bëhen pjesë gjithë demokratët të kandidojnë, kundrejt patjetër kandidimit, por e mirë është në gjykimin tim, pavarësisht se s'duhet dhe vjet kuqe në negociat, nuk mund të filloj negociat me vjet kuqe, por në gjykimin tim, Sali Berisha, Luzim Basha dhe Ngeleta Liben nuk mund dhe nuk duhet kandidojnë për kryetarët Partisë Demokratike. E patë mundësin, treguan se që nuk arritën të i bashkojnë demokratët, dhe kjo përveç hajdutëris, makutëris, vjedhjes galopandet për nga qeveria, ata nuk ditën të bashkojnë demokratët, dhe në të pikë, shu që në këtë pikë duhet të spostohen, edhe për të dhenë mundësin një lideri të ri, me një frim të re, për quar demokratën në pushtet. Pra, ju mendoni se Sali Berisha nuk do të zbatoj regullin që ka miratuar vetë, është aji statuti që detyron Berishën të votë besohet në këshillin kombëtar? Po, votë besimin në këshillin kombëtar do të bëjë vetë me pjesë në tinte fortoria. Te kjo nuk ka kandidate. Unë mendoj gjykoj që për tek të statutit miratuar vetë nga aji, duhet kishe guximi të kishe bërë që ku shumë mikën, dhe Sali Berisha di mi që ku shumë mikën, ne i thamë Lulë Bashës me 630.000 vota ik, që po të ishte me, në qëmë se nuk do të ishte ndryshuar gjatë 2017-2019 kodit zjedhor, ne të sot do të ishte pushtet, bashkë me lesin e kemë 750.000 vota, kurse gjithë ata sot ishte 500.000, po 250.000 vota, ku shkuen të gjithë u blenë këta, unë të një flasëm e rritetës, ofendojme dhe demokratët, shu se bjetë të nëshitë 250.000 demokratët. Ja, këtu të ndalim. Unë të të me shpirë që demokratët nuk shqitëm. Këtu të ndalim, Zoti Koreshi, pra, si e shikoni këtë retorikën e opozitës për vjedhje votash, ndërkoj që partia në fuqi i ka mbajtur votat e saj, 700 plus 20.000, nga në tjetër mungojnë 250.000 votat të opozitës. Mungojnë 250.000 votat, nuk është e pëse ka rritje, edhe pëse është nivellet e saj më të ullëta, pra ka ullje edhe pëse, por thjeshtë po të marrë rezultatet e Lushnjës, për shumë Lushnjën në 2021 kanë votuar 26.000 persona, kurse sot, pra në këto zjedhje 14 maj, kanë votuar 37.000, 9.000 persona më pak. Ne kemi barë bashkë me Partinë e Liris gati 21.000 vota, për sub 2.800 leseje dhe gati 20 e pak, gati 19.000 vota ka marrë Partia Demokratike, si subjekt, ndërsa sot, vetëm kandidati mori 13.300, pra kemi një ullje drastike, për 7-8.000 votash, është pjesa gri që në ka braktisu që nuk ka ardhë të votoj, pra ne nuk i karikojmë këtë pjesë. Nuk janë shizë, nuk në ka ardhëra, nuk në kemi pas motiv, nuk në kam parë si zgjedhje, nuk në kam parë si, nuk në kam parë si shpres, nuk në kam parë alternativën tonë, nuk në kam parë premtuse. Unë do të temë apati vjedhje, sa të dushme dhe dukë fungu plerave të bashkërisë ishtë në funksion zgjedhjeve. Nuk diskutojtë kjo pjesë, presjoni administratës, kanë vajtë gjithë njëzit që kanë qene formularat e njëzit të administratës për zgjedhje, kanë vajtë gjithë ata që kanë lidhje pa tjetë me një punojës në bashki, pa tjetë që kanë administratës tëtërore, pa tjetë që ka pasë presjone për ndimin ekonomike, pa tjetër që të heqim nga puna, pa tjetë që ka shtesa punë në Brusjelsa, në për stadiumin e për gjithë shahat, e tjera me radhë, pa tjetër që shetë qako elektoral, pa tjetër që ja bërë drita ditën 2 ose 2-3 ditë për azjetë, pa tjetër që ja da shpëndar dhe karta, janë blokur dhe karta identiteti, janë shpëndar dhe lekë.
Por kjo për tek sajt kemi 200.000 demokrat, 250.000 demokrat që kanë votuar janë në fundin e Partisë Demokratike që nuk kanë ardhur, sepse po të kishte më shumë numra Partia Socialiste, atëherë këta do të ishin shituar patjetër, domethënë do të ishin shitur te Partia Socialiste, por nuk ka qenë kjo. Këta nuk kanë ardhur, valla thjesht kanë braktisur ne, kanë parë situatën brenda Partisë Demokratike, na kanë braktisur. Pra për te sajt ne nuk dorë nuk qem të aftë nxjerrim njerëzit tan për të votuar. Ndaj që unë them që boll me tregu 500.000 vota, ne duhet të themi që kemi 250.000 vota më pak. E qartë. Sinjalin e parë na e dha 6 marsit, të cilën ne nga 6 bashki nuk fituam 5, ishte një këmban alarmi, ku ne nuk reflektuam, vazhduam me të se ne, se pjesa folklore ka thënë që për 3 muaj rrëzojmë rama, për 3 muaj vim pushtet. Sot jemi 2 vjetë e kusur. Shumë e qartë, zoti Koreshi. Se kam shumë pyetje tjera në fakt për t'ju bërë, a është justifikuar një tjetër tezë e opozitës se humbja erdhi për shkak të përçarjes? Po të shikojmë, opozita ka marrë 7 bashki. Në 4 bashki kanë pasur kandidat edhe pjesa demokratike, pjesa e Partisë Demokratike Zyrtare, ku mund të kishin marrë votat e mundshme. 7 plus 4 bën 11, pra, a ekziston, a është e justifikuar kjo tezë e përçarjes gjithmonë? Përçarja ka sjellë në këtë rezultat, sepse përçarja realisht nuk ka motivuar pjesën gri dhe një pjesë demokrate të dalin zgjedhjet. Duke qenë se ne në bazë na shikonin të zgjeshim me njëri tjetrin, nuk ka motiv. Nuk negocionte njëri me Humsin, që na shikonin si Humsa, dhe pjesa gri nuk ka pse të negocionë me mua apo me Humsat. Negocion me fituesin. Ne treguam 6 mars për të marrë lushje për gjithë Shqipërinë. Nuk negocionte me mërmënjime me ne, nuk na vinte njëri të na thoshte që po shkoj do vite ju, për çfarë do të dyke ballë me ne ai kur dinte që ne ishim, sa kur ndjesh që na ajër që ne jemi duke u humbur. Çfarë ndodhi? Qofse ka qenë çarje fort midis Engeletë Libet dhe grupit parlamentar, ishte pikërisht se ne nuk donim dilim me dy kandidatë, sepse ndjesh ne deputetët duke qenë se jetojmë përditshmërisht në qytetet tona, një pjesë e madhe, po pak të më përflasë për vete, unë ndjeje që po të kishim gjeni kandidat, do të kishim njëtë në fatë të 6 martë. Ju kuptoj. Dhe nuk pranohet të dilja me kandidat tjetra kurse si, por kjo nuk do të thotë. Unë javura surratin tim, pra gjithë njerëzit që ka Partia Demokratike Zyrtare në shërbim kandidatit, ne realisht me të në drejtën kemi qeni, kemi lënë gjithë komisioner të zgjidhet e kandidati, asë që lloj pengesës ka pas partia, do të thëmë, bashkëfitojmë për zgjidhje komisionerët, i që në votimin numër se të tjerë më radhë. Ishte çështje fryme, të them që nuk ka as fajës kandidati. Çështje fryme, për maksimumin, nuk mund të bëj ai, do të thënë, ai tjetër, ai luftonte me Kalashnikov, e luftoni me gur, me plisa. Do të thënë, makineri lekësh, makineri shtetërore, kundrejt të bidonave të ujë që mund të afronim ne me 500 lekë të vjetër. Do të thënë, nuk kishte, ishin armët e pabarabartë, s'mund të shpesh. Zoti Koreshi, ju në fakt e cekët edhe pak qasë e mparë, po do doja të diskutonim akoma pas humbjes së kryetarëve të bashkive, pas humbjes në mënyrë frontale, duhet të theksuar, pati një humbje Partia Demokratike, mund të quani koalicioni bashkëfitojme apo Partia Demokratike Zyrtare, edhe të këshiltarët bashkjak, dhe pa pritur Partia e Lirisë, bëhet forcë e dytë pra në rang vendi. Pyetja ime është, a e arriti Ilir Meta atë që donte dhe a i erdhi, le ta themi troç, a i erdhi e keqja Partisë Demokratike pikërisht nga Ilir Meta? Pyetjes parë do të them, a përfitoi Ilir Meta nga kjo punë? Është po, katër ciprisht, nuk do t'i merrte kurse si këta këshilltar, nuk ishte shans. Ne nuk e pam Partinë e Lirisë kurrë asnjë ditë në fushat. Asnjë strukturë partidërisë që ishin ekzistente, nuk ka strukturë, është kot në thënë që ka. Ata vetëm kësaj radhe vetëm se kanë shtuar dhe i kanë rritur reputacionin Partisë Lirisë, sepse ishte për mendimin tim ishte në kuotat e saj më të vogla. Për sa i përket pjesës dytë, unë Partia Lirisë duhet të ishte, patjetër si çdo parti opozitare, por ka përfituar sepse nuk ka dhënë as pikë djersë, nuk ka dhënë as lloj kontributi dhe ka përfituar thash që në fillim ka ekuros xhaketën dhe këmishën dhe është bërë gati për në këshillat bashkiak. Pra asnjëherë nuk ka pas Partia Lirisë kaq shumë këshilltar. Është hera e parë, kjo për fajt të PD-s për ndarë, për një hall vule u dhan 200 apo 200 e kusur këshilltar Partisë Lirisë. Pyetja e fundit, kjo është e sigurt. Pyetja e fundit, pyetja që bëhet rëndom në këto ditë, si mund të organizohet opozita? Dhe kur them opozita e djathta, në mënyrë që të mos asgjësohet fare pasi zgjedhjet e përgjithshme janë në prag, zoti Koreshi.
Unë them që e vetme mënyrë është negocimi. Zoti Berisha duhet të lë një grup deputetësh nga pjesa e vet dhe një grup deputetësh nga pjesa e PD-zyrtare, të cilët duhet krijojnë një këshill që të merret me zgjedhjet 100 gjenez, pra 100 seksione, grup seksione me partinë e gjithë pranë deri te strukturat më të larta. Pra duhet të ketë një reversim total por të përbashkuar. Pra në rast se ne nuk negocojmë, Zoti Berisha nuk hap një proces till, Partia Demokratike në zgjedhjet e tjera nuk do t'i ofrojë një opsion fitues. Nëse Zoti Berisha mendon se do të ketë ata 20 deputetët e vetë dhe të bëhet mini opozitën, unë nuk jam dakord me këtë, nuk e mbështes këtë lloj drejtimi, por duket me gjithë gjasat se vetëm njëri kur ne të gjithë themi që duhet të bashkohemi, duhet të bashkohemi, vetëm që nuk thotë bashkim, është Zoti Berisha. Unë se kam dëgjuar ta artikuloj në një nga ato ditë që është nevojë urgjente dhe ulëritse për të bashkuar me pjesën tjetër. Thash 240.000 bashkë me Partinë e Lirisë për këshilltar, ne kemi 103.000. Mos harrojmë që kur thuhet 501.000, merrim minimalisht lushjen dhe divjatën. Të gjithë ata që kanë votuar për Partinë Demokratike, pra 3.000 votat tona, kanë votuar për kandidatët e partisë e bashkë fitojnë. Që do thotë, nuk janë 501.000 të Zotit Berisha, po janë bashkë me Partinë Demokratike. Vetëm në atë rast kur ka pas kandidat Partia Demokratike, vetëm në atë rast nuk është votuar për kandidatin e opozitës, mund të jetë votuar për kandidatin e Partisë Demokratike, por në të gjitha rastet e tjera, të gjithë demokratët kanë votuar për kandidatin e bashkë fitojnë, pra kandidatin e opozitës. Prandaj që mos lozim me numrat, duhet të jemi ndeshëm me demokratët, dhe që të jemi ndeshëm me demokratët duhet me ul, me bë analizë. Unë di se Zoti Berisha nuk ka si në një tjetër kalema kopshi që nuk ditë bëjt 2 dhe 2. O ka njëri që e kupton se që ka ndodhë të zgjede më tepër se Berisha, ose nuk ka njëri tjetër. Analizën mendoj si në gjykimin e ti e ka të bërë, por u mendoj e gjykoj që Zoti Berisha duhet realisht, nuk është turp, dhe është një hapë mrapa, nuk është ka bërë të kur një doreqe, po kësë ratë duhet i hapi rrugë një proces i të ri. Thash, pa vjetë kushi, po në gjykimin tim, Berisha, Basha dhe Libej nuk do të kandidojnë. Zoti Koreshe, nuk mbetet gjithë tjetër veç se t'ju falenderoj që ishit pjesë e studios A2 CNN.